çdo zonës, do paraqitet me një ese, të cilën e ka shkruar Kate. Libri Kudo me ju ishte motoja e muajit tetor të librit. Aktivitetet e zhvilluara përgjatë këtij muaji u përmbyllën nga nxënësit e gjimnazit Havzinela. Aktiviteti përfshin një pjesë, pjesa e parë është pjesa e eseve, të cilat janë shkruar nga nxënësit dhe pjesa e dytë është poezi, të cilat janë marrë nga autor Kuksian, por edhe nga autor që i kanë dhënë emrin këtij muaji. Duke qenë se sot ne jetojmë në një botë e cila gjatë gjithë kohës vazhdon të komunikojë sa më shpejt, me këtë konkurs ne duam që të japim shumë rëndësi thellësisë që ka fjala artistike. Mësuesja e letërsisë Zelie Haxhiu tha se ky muaj mbyllet më së miri me mesazhet që përcjellen nga nxënësit. Jam munduar gjatë gjithë kohës që ta mbajnë gjallë gjumën dhe ta përcjellin atë. Tetori i fjalës, tetori i letërsisë. Nuk ka më bukur se sa në këtë muaj të përcjellim mesazhe për librin, për gjuhën, për letërsinë, për artin e fjalës. Ndërsa Vera Istrefaj, kryetare e degës së lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve Kukës, theksoi rëndësinë e aktiviteteve letrare jo vetëm gjatë muajit tetor. Angazhimi për librin, për letërsinë, për fjalën e bukur, për artin në përgjithësi është shumë i rëndësishëm jo vetëm gjatë muajit tetor, por sigurisht që vlerësohet maksimalisht çdo lloj aktiviteti dhe përpjekje iniciativë që realizohet në muajin tetor. Këto lloj aktivitetesh gëzojnë mbështetjen maksimale edhe timen personalisht, por edhe të lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve këtu në Kukë. Tetori i librit është shoqëruar me aktivitete të ndryshme në të gjithë shkollat e Kukësit.